2 qershori është festa e Republikës Italiane dhe për këtë ditë rëndësishme për popullin italian, konsulata e përgjithshme në Vlorë organizoi një ceremoni në portin e jahteve në Orikum. Kjo ceremoni e kthyer në një traditë mblodhi përfaqësues të pushtetit lokal dhe drejtues të institucioneve të ndryshme, ku përcollën mesazhe të shumta urimi për miqësinë ndër vite mes dy vendeve. Konsulli italian Stefano Borghesio falenderoi ata që nderuan këtë ditë të shënuar për Italinë, ndërsa theksoi se gjithçka është tregues mjaft pozitiv i miqësisë Shqipëri-Itali. Italia gjithmonë ka përcuar një model për të ndjekur, sidomos në jug të Shqipërisë, nga ku prezenca e një konsullate italiane që un kam nderin të drejtoj për 2 vitesh, tregon kujdesin e madh ndaj qytetarëve të Vlorës, Gjirokastrës, Beratit, Fierit dhe gjithë shqiptarëve. Më 2 dhe 3 qershor 1946 u mbajt një referendum institucional ku pas 85 vitesh mbretëri me 12.000 vota pro dhe 10.000 kundër, Italia u bë republik. Në të gjithë botën, ambasadat italiane organizojnë festime ku ftohen krerët e shtetit pritës.